Në fshatin Cervic të Krçovës ju dhalam të mira e fundit profesorit të historisë Shkëmbim Gjambazi, i cili u nda nga kjo jetë në moshën 21 vjeçare dhe la pas vetes bashorten dhe dytjem, për ta përcjell për në banesën e fundit profesorin e nderuar dhe shumë të dashur nga të gjithë Shkëmbim Gjambazi, me slotësh dhe dhimbjesh në ceremoninë mortore morën pjesë një numër i madh i familjarëve, miqve, kolegëve nga shkolla e mesme komunale Drita në Krçovë, nxënës të gjeneratave të ndryshme dhe shumë qytetarë të tjerë. Profesor Shkëmbim Gjambazi në mendje tona gjithmonë do të ngelet si njeri i dashur dhe i buzëqeshur, një bashkëshort i prindër shembullor, i cili deri në ditën e tij të fundit me shumë fisnikri punoi me gjenerata të shumta për të arsimuar brezat e tërë. Me këtë rast referat u lexua nga kolegët e shkollës së mesme komunale Drita, nga nxënësit e klasës ku profesori i ngjirë Shkëmbim Gjambazi ishte kujdestar klase, si dhe nga basia lokale e fshatit Cervic. Prandaj shkëmbimi në kujtesën tonë, në kujtesën e nxënësve, në kujtesën e të gjithëve do të mbetet kujtimi i ëmbël që na kthen të çdo herë buzëqeshjen në buzë, sa herë që jeta na sfidonte me dhillërime të çdo lloji. Shkëmbimi do të mbetet kujtimi i përjetshëm i profesorit fisnik, kolegut të çmuar, prindit shëmbullor, bashkëfatarit të devotshëm. Ai iku të prehet në kopshtin e përjetësisë, duke marrë me vete edhe buzëqeshjen e tij të çiltër, e cila do të na mungoj në çdo çast kur të na vijë ndërmend vepra e tij. Ikja e tij e hershme është dhimbje e madhe dhe humbje e pazëvendësueshme për familjen, miqt, kolegët dhe neve si nxënës të gjimnazit Drita. Në veçanti për klasën e 3-4, ku profesori ishte kujdestar klase, nuk ka fjalë të mjaftueshme për të shprehur dhimbjen tonë për humbjen e profesorit, i cili ishte shembulli një profesori të përkushtuar në misionin e tij. Sot të gjithë jemi me lot në sy dhe dhimbje në zemër. Nuk mund të mbesojmë se në vigjilje të vitit të ri, gjysmëvjetorin e dytë dhe orën e parë të kujdesarisë, do ta vazhdojmë pa kujdesarin tonë të klasës. Sot të ditë e trishtueshme, një çast tepër i dhimbshëm për të gjithë ne, në veçanti për familjen e ngushtë të Shkëmbimit, për bashkëshorten me dy djemtë të tij të mitur, për prindit e tij të dashur, vllajën, dajllarët, hallat, tezet, kushurinë të kushurirat, për mbarë farefisin të fshatin Cervic, për kolegët e ti të punës, nxënësit e ti gjenerat pas gjenerate, dhe kolegët e studimet cilës sot kanë marrë rrugën e gjatë për të nderuar Shkëmbimin. Të gjithë ne humbëm një djalë fisnik e bujar, një bashkëshort dhe prind të përkushtuar, birin e dashur, një njeri me virtyte të larta humane e kombëtare, profesorin dhe intelektualin e devotshëm, bashkuftarin ton me një zemër të madhe në shpirtin e cilit bizotron të paqja, buzëqeshja, vullneti pa epur, gjithmoni gatshëm për të mbështetur këdo dhe për të bërë mirë në çdo rrethana situatë. Më pas Gjemail Ahmedi nga Myftinia e Krçovës bëri lutje që shpirti të ndjerit Shkëmbim Gjambazi të prehet në parajsë. Falënderimi, lavdërimi, madhërimi dhe adhurimi janë vetëm për Allahun e plotfuqishëm, krijuesin ton dhe krijuesin e gjithçkaje. Ati i cili na krijoi në formën më të bukur, ne begatoi me mirësi, na e dha jetën dhe me caktimin e tij po ashtu largohemi nga kjo botë. Salavatet, selamet, bekimet e Allahut qofshin mbi njeriu më të urtë, mbi atë që Allahu i madhrishëm e dërgoi shpëtim dhe udhëzues për gjithë njerëzimin. O Zoti plot fuqishëm, kemi ngritur duart lart dhe nga thellësitë e zemrave tona po të lutemi, që t'i falisht të gjithë muslimanët dhe muslimanet, besimtarët dhe besimtaret, qofshin të gjallë ato apo të vdekur. O Zotë ynë i dashur, ky vllau ynë, biri ynë Shkëmbimi, i cili me caktimin tënd largohet nga kjo botë, të lutemi o Zotë i madh më shiroja atë. Zgjeroja dhe bëja varrin të ndritshëm, lehtësoja përgjigjen që duhet të japë para melekëve munkër dhe nekir, ngrite shpirtin e ti në pozitën e njerëzve të mirë, të devotshëm, edukator, ata që edukuan breza e që ti i ke lëvduar dhe u a ke premtuar xhenetin.